niños. Ajo gjëra domethënë, ajo gruaja ishte mbeti e vet, po ishte e mirë në fakt, ishte mirë. E mbajtë. E mbajtë ajo. Kryetari i komunës e kishte fiksim. E kishte fiksim. Edhe vajtin vaki. Tani ajo qante burin. Kysh më ike, kysh më le. Kush do bëj kafe në mëngjes, i thosë ja bënte kafe ai lumalli. Me ide. Idet kryetari komunës, pasi të gjoj që kush do më bëj kafen, kryetari. Unë, moj unë. E pakën dhe që. Po tha, po kur vje në punë që më mene, më akim, kush do më marim, kush do më jepë shpi. A i prapë, unë, moj unë. Nesha. Por në darkë dhe, ishtë rje si bashka, dhe nuk shakiroj edhe frini bashka, si qenja si të gjitha, kush do të me mua këte e tutje? A i prapë, unë më ju ndë. E pa kejnë dhe... Po tani dhe kush do më hajë mund mua? Kërëtaj nuk dhe unë po, ora, nuk ka nëjtë të shkasim edhe mund në ofrasë të nga.